Do ndjekim tani intervistën e Marsilda Qeretit me një personazh vërtet shumë interesant, me Ergys Vladin. Marsi me Ergysin kam folur pikërisht për trendin më të fundit. Ju besoj të gjithë e keni vënë re që në mes të trafikut të Tiranës tani shihen shumë të rinj dhe jo vetëm të rinj, në fakt duke lëvizur me monopatina. Është një mjet vërtet shumë i rehatshëm që të shmang gjithë atë trafikun dhe të çon shumë shpejt në destinacion dhe patjetër jo shumë i lodhshëm. Por gjëja e reja më e fundit në fakt e monopatinave në Tiranë është që me to tani mund të vizitosh edhe destinacione turistike. Se si dhe sa i kanë përqafuar shqiptarët këto udhëtime turistike të reja, na e tregon tani Ergysi. Ditën e sotme ju ofrojmë një tur shumë të veçantë nëpër Tiranë, se si të vizitojmë Tiranën dhe me këto skutera. Për më shumë për këtë pjesë na flas edhe i ftuari jon që është ekspert i guidave dhe është Ergys Vladi. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje. Shumë faleminderit për këtë mundësi kaq të veçantë të turit dhe unë doja që ta nisim në fakt ndërkohë dhe turin duke udhëtuar dhe duke na treguar se çfarë mund të bëjmë me këto makina ose nëse mund ta quajmë bicikleta inteligjente dhe çfarë guidash mund të realizojmë në Tiranë. Patjetër, atëherë le të nisemi. Sot zakonisht domethënë itinerari që ne zhvillojmë në Tiranë. Okej, unë jam fillestare ende. Është diku tek 4 kilometra dhe vizitojmë site arkeologjike dhe destinacione turistike të ndryshme në Tiranë. Grupet zakonisht kanë nisur, domethënë ideja e monopatinave ose skuterave erdhi në Tiranë para 2 vitesh, momentin që neve na zuri pandemia, jo vetëm neve, por globalisht, dhe u pa në fillim si një mënyrë alternative për të udhëtuar, jo për të realizuar një tur. Njerëzit donin të shmangnin distancimi fizik dhe donin që të ishin të sigurt për sa i përket masave të COVID-19 dhe zgjodhen të blenin monopatina. Momentalisht janë diku te 500 monopatina që ne kemi shitur në Tiranë, kështu që kemi 500 persona si që neve. duan që të lëvizin. Sa lehtë është të lëvizësh nëpër Tiranë nëpërmjet këtyre monopatinave? Atëherë në fakt është shumë e lehtë që një përdorrues i ri, mund ta quajmë, të përdorë një monopatin. Fakti që momentalisht në Tiranë janë realizuar shumë korsi bicikletash, është dhe futemi majtas, është dhe një mundësi më e mirë për ne, domethënë që të lëvizim të sigurt. Duhet sigurisht që të kemi kaskën, që ne sot se kemi, sepse kemi dalë me nxitim, por kryesisht marrim dhe kaskën e cila është më e sigurt. Por sa vende ose nëse duam të bëjmë një tur komplet të Tiranës, për sa kohë e bëjmë me këto monopatina? Atëherë turi i Tiranës zgjat diku te 35 minuta. Një monopatin mund të një monopatin mund të zgjas diku te 10 deri 25 kilometra. Mund të ecë me një shpejtësi 18 deri 27 në varësi të grupit, po duke qenë që sot kemi një grup 10 persona, duhet që të mbajmë një ritëm që të na ndjekin të gjithë. Janë të gjithë domethënë kur e shikojnë në fillim që është një tur shumë i veçantë, si reagojnë? Është një mënyrë e re domethënë për të udhëtuar dhe përveç mënyrës së re për të udhëtuar është dhe diçka që të ofron kënaqësi. Momenti që ti nuk pedalon ose nuk është ndonjë sport që ti duhet lodhesh. Preferojnë më shumë shqiptarët të udhëtojnë me këto ture apo dhe të huajt? Turet momentalisht po i ofrojnë për shqiptar, por kemi dhe paketa të reja për turistët e huaj, të cilët shumë shpejt sapo të hapin kufit do të aplikojnë. Më trego pak si reagojnë në fillim kur hipin, janë të gjithë të mësuar apo duan pak praktik? Në fakt, fillimisht, minutat e para, derisa të ambientohen me pjesën e tabelës ose mënyrës së qëndrimit në skuter, është e vështirë, por pastaj të gjithë ka raste të humbin nga sytë sepse ecin shumë shpejt. Besoj se këto nuk kanë nevojë shumë për parkim, mund t'i mbajmë kudo ku jemi afër. Patjetër, janë shumë të lehta dhe për të parkuar ose në rast se shkojmë në një kafe ose në rast se... Më trego pak kush ka qenë distanca më e largët që keni bërë me këto për turet turistike? Në fakt, ne po i realizojmë vetëm në Tiranë, domethënë me distanca diku te 10 kilometra maksimumi,
por po mendojmë që të marrim skutera me një fuqi motorike më të madhe dhe për të realizuar ture dhe në fshatrat e Tiranës. Ne kuptoj. Mund ta përballojnë dhe një rrugë jo shumë të mirë? Jo, kjo është domethënë diçka që Varemi nga po, infrastruktura. duhet një rrugë dhe infrastrukturë përshtatëse për të adoptuar për të realizuar një tur me monopatina. Cila është grup mosha që preferon të bëj këto ture? Kryesisht të rinj. Të rinj. Janë nga mosha 18 deri në 30. Zakonisht ndodh që turet ose persona që duan të bëjnë ture me monopatina vinë për monopatinën apo edhe për turin? Më shumë për turin, për të eksploruar destinacionet që ne vizitojmë, sepse janë vila të vjetra, vizitojmë restorante të cilat mund të konsumojmë një drek. Kemi dhe një tur që realizojmë me wine tour, domethënë një tur ku ne degustojmë vera të ndryshme në lokale të ndryshme në Tiranë. Turet janë 1 ditore apo 2 ditore apo në varësi? 1 ditore. Një tur zgjat diku te 1 orë deri në 1 orë e 30 minuta. Që është shumë i pakët, në pak kur e mendon, nuk është se vonon shumë. Po, në bashkë me ndalesat, bashkë me shpjegimin e destinacioneve turistike dhe bashkë me pijet që konsumojmë, shko diku te 4 orë, 4 orë e 30 minuta. Më trego pak, duhet jemi pak më konkret, sot. Me që jemi sot me këto ture, më trego çfarë pikash do kemi për të vizituar. Atëherë turi nis nga sheshi Skënderbej. Pastaj vazhdojmë drejt, shkojmë tek Kryeministria, kalojmë te sheshi Nën Tereza, pastaj kalojmë tek ish vila e ish diktatorit Enver Hoxha, kalojmë tek liçeni, ndalojmë në një restorant dhe bëjmë kthimin pastaj te katedralja ortodokse dhe përsëri te sheshi Çfarë Skënderbej. ofrojnë këto pikat për secilin nga turistët? Atëherë Çfarë mësojnë në këto pika? Atëherë, në fillim njihen me Tiranën, domethënë një turist i huaj që zgjedh të vizitojë Shqipërinë si destinacion, është shumë e rëndësishme që fillimisht të njohë kryeqytetin e Shqipërisë, që në rastin konkret është Tirana. Kanë ndodhur shumë ndryshime për mirë, shqyr në Tiranë dhe Tirana ka se çfarë ofron. Turi me monopatina është një tur i ri dhe që po aplikohet shumë tani me individ të ndryshëm që janë kryesisht grupe nga 6 deri në 10 persona ose dhe me familjarë që janë përfshihen domethënë familja 2, 3 ose 4 fëmijë. E kanë të lehtë fëmijët të ecin me këto monopatina? Po, kemi monopatina më të vogla për fëmijët dhe ata përdorin monopatinat e vogla duke na ndjekur neve. Gjatë çdo turi kemi 2 persona udhërofyes që merren me shpjegimin dhe domethënë që mbarvajtjen e udhëtimit nga fillimi që nisemi në orën 8:00 deri në orën 12 që përfundon turi. Sigurohemi që çdo gjë të shkojë mirë dhe sigurohemi që të jemi on time. Është shumë e rëndësishme që të jemi në kohë për çdo destinacion dhe çdo itinerar. Si reagojnë njerëzit kur shikojnë me këto ture kaq të veçanta? Në fakt është e lezetshme mënyra se si neve na shikojnë. Fillimisht gjithë mendojnë që ne jemi të huaj, kanë ardhur këta nga jashtë edhe po bëjnë monopatina, pastaj momentin që ne i përshëndesim ata në Shqip, vetëm shikojnë edhe mendoj që do përshtatemi, domethënë jemi drejt një ndryshimi për mirë dhe mentaliteti do të ndryshojë edhe te rinjia edhe tek persona që mendojnë që shqiptarët nuk bëjnë ture. Shumë e drejtë, por mendoni që këto ture të jenë vetëm në Tiranë apo mund të jenë dhe në qytete të tjera të Shqipërisë? Në fakt, ne po aplikojmë vetëm në Tiranë momentalisht, pasi në qytetet e tjera duhet një projekt dhe një angazhim maksimal nga tur operatorët ose persona që do zhvillojnë itinerarin turistik për sa i përket këtyre tureve, por jemi shumë me besim që së shpejti do zërohemi dhe në qytetet e tjera, që mund të përmendim Lezhën, Durrësin, Elbasanin, që kemi dhe afër. Kur e shikon në fillim normalisht që krijohet ajo ideja ose përshtypja që sa të sigurta janë. A ka ndodhur që keni pas incidente? Për fat të mirë, nuk kemi pasur incidente. Momentin që klientët kanë pasur, mund të themi, pasiguri tek vetja e tyre për sa i përket pedalimit me monopatin, atëherë thjesht nuk kanë marrë pjesë në tur ose kemi bërë një mini trajnim se si ata mund të bëhen pjesë e turit.
por është shumë e thjeshtë, sepse thjesht ndalon këmbën ose janë shumë praktike edhe për sa i përket Edhe të lehta. sigurisë, edhe të lehta për të mbajtur dhe janë me madhësi të ndryshme, domethënë ka skutera që janë të vegjël, mesatar dhe skutera të mëdhenj për pesha të mëdha që kanë motor më të madh. Më trego pak në lidhje me turet. Turet të zhvillohen veç në fundjavë apo për momentin janë veç në fundjavë dhe pastaj do fillojnë edhe gjatë javës? Për momentin janë vetëm në fundjavë, të shtunë edhe të diel, kemi ture para dite dhe ture mbas dite, që organizohen nga guida të ndryshme. Pastaj besoj që nga vera do ndryshoj. Qershori do filloj të ndryshoj. Ja dhe një kolegu jonë me skuter. Së të pash. Duhet bash dhe frena. Jo, së të pash fare. Ndo se më kaloj goma. Ergjus, më trego, a ka ndodhur ndonjëherë që të keni pas dhe ture personale që duan të jenë veç familjar? Po, ture të personalizuara kemi zhvilluar me mbajmend para një jave, ishte një qift nga Australia që donin të bënin vetëm një tur personal me personal guide, me gujtë të personalizuar. Dhe ishin dy persona të rinj, njëri ishte gazetar, tjetri ajo fejuara vetë ishte shkrimtare, dhe ka qenë një tur shumë interesant, sepse ne jemi dhe fleksibël për sa i përket organizimit të tureve. Domethënë ishte një dizenjim diku te 4 orë që duhet të përshkonim dhe ata thanë, shiko, ne duam ta bëjmë 2 orë dhe të rrimë më shumë në restorant. E kuptoj. Më trego pak, çfarë preferojnë të shohin të huaj dhe shqiptarët? Çfarë ka më shumë interes? Atëherë, gjëja kryesore që i tërheq turistët, përveç arkitekturës, ndërtesave, ushqimit etj. Është mikpritja jonë. Është pjesa që ne jemi dhe habiten. Në fakt, të gjithë të huajt, ose pjesa më e madhe të huajnëve që vizitojnë Shqipërinë, ka një përshtypje tjetër për ne. Ne kuptojmë. Edhe ndryshojnë kur vinë këtu apo jo? Edhe duan që me patjetër të vinë dhe të eksplorojnë përsëri vendin tonë. Nga cilat shtetet vinë më së shumti? Kryesisht, gjatë kohës së pandemisë kemi operuar vetëm me pjesën e Ballkanit, por shumë shpejt kemi pasur, besojmë dhe shpresojmë që të rregullohet dhe pjesa e kufijve dhe të kemi turistë nga Europa, Azia, Afrika, pse jo. Më trego pak kush është institucioni ose pika më interesante dhe më e frekuentuar ose më e vizituar nga turistët në Tiranë? Ajo që pëlqej më shumë është pazari i ri, sepse ju tregoj dhe fotot se si ka qenë pazari i ri para disa vitesh dhe se si është transformuar. Është realisht një investim shumë mund të themi madhështor dhe i bukur për arkitekturën ose për dyqanet. Është shumë interesante shikosh dhe t'ua shpjegosh turistëve se si më përpara gjithë fshatarët që vinin nga zonat nga fshatat e ndryshme të Tiranës nuk kishin një stend, por thjesht vendosin ushqimet e tyre në pjesa kartoni etj. Dhe momentalisht ata kanë stendën e tyre dhe janë kthyer në shitës të certifikuar, mund të themi, dhe të sigurt. Estetike është, domethënë ka një pamje estetike dhe të pastër dhe të sigurt dhe këtë gjë ka mësuar Bashkia e Tiranës, kështu që duhet ta falenderoj. Më trego pak kush është vendi që preferojnë të bëjnë më së shumti foto? Normalisht fotot në një tur janë shumë të rëndësishme. Kemi patjetër, është një diçka shumë e rëndësishme se si të rinjtë e Tiranës në fasada ose në pallate të ndryshme kanë realizuar piktura, grafiti. Dhe janë pjesa që turistët pëlqejnë dhe adhurojnë më shumë. Domethënë janë pallatet me grafiti, të cilat të ndalojmë këtu të bëjmë foto, ndalojmë këtu të bëjmë foto. Më trego pak në lidhje me një parashikim, si mendoni se do jetë vera e këtij viti për turizmin në Shqipëri? Jam shumë optimist. Jam shumë optimist krahasuar me vitin e kaluar. Këtë vit shifrat e njerëzve të infektuar me koronavirus kanë rënë dhe masat po ulen, njerëzit duan të udhtojnë, kështu që jemi shumë optimist që do jetë një sezon i mbarë. Ergjus, unë të falenderoj shumë për këtë tur edhe më pëlqeu shumë kjo intervista kaq e veçantë. Faleminderit ty.